Përdoreni këtë recetë çdo ditë dhe do të dukeni 10 vjet më të rinj në vetëm 2 javë. Për këtë do t'ju duhet glicerinë dhe ujë trëndafili. Fshini lëkurën me një pambuk të lagur me ujë trëndafili. Përzini në sasi të barabartë glicerinë dhe ujë trëndafili dhe butësisht lani fytyrën dhe qafën. Bëjeni këtë çdo mëngjes pas pastrimit normal të fytyrës. Ky është një trajtim shumë efektiv për antiplakjen pasi hidraton mirë lëkurën. Uji i trëndafilit është një burim i pasur i antioksidantëve që ndihmojnë në rritjen e elasticitetit të lëkurës dhe ringjallin indet. Mbështjellësit natyral të gjetura në petalet e trëndafilit rregullojnë lagështinë në lëkurë, duke e bërë të duket më e butë dhe ju të dukeni më të rinj. Glicerina do të thotë se ka aftësinë për të mbajtur lagështinë në lëkurë, duke i dhënë asaj një pamje me shkëlqim më të butë dhe një pamje më rinore. Prandaj mundet t'i provoni dhe nuk keni asgjë për të humbur.